prezantim të vetes edhe gjepjet. Zoti Kreshnik Miftari, prezentoni, pasaj e kalojmë të edhe ekspertët e tjerë. Faleminderit. Pa pyesun jo ai. Faleminderit kryetar, të nderuar antar, përpara se të filloj një prezantim të shkurtër të karrierës time profesionale, doja vetëm të sillja pranjush një moto që përballë pyetjeve nuk përgjigjen vetëm të paditurit ose ata që kanë për të shehur, dhe me që Zoti Gogu do ta ja përgjigjen e pyetjes së parë, po është bërë vendimi numër 20 i kuvendit, është bërë publik dhe me objektin e tij jemi njohur për shkak se është vendim publik. Po ashtu është në faqen e kuvendit. Po ashtu jemi njohur dhe me shkresën përkatëse të planit paraprak të komisionit hetimor, në cilën përmenden objektivat dhe veprimet hetimore dhe proceduriale që do duhet ndjeki komisioni hetimor. Tash nëse do lejoni të bëj një prezantim, besoj se ishte zauruse përgjigje. Po tani ai sa i përket dijes. Po gjithkohon po e merr kështu ç'i shkë muhabet tani. Po do një lodër, na merr një lodër këtu. Gjeni, ju lutem sekretariatit tek, gjeni një lodër po çet duhet. Po ç'është kjo tik po por tani, ç'është ky muhabet kështu tani? Ora do ta pse shqetësoni? Po pse shqetësoni? Po jo më burse drejtoi unë. Po, bëje pyetje dhe pas e kur ta japun drejtën. Vazhdoni zotri, vazhdo. Vazhdo për prezantimin e vetes, po. Ja more planin drejtës. Zotri, nuk ju lutem. Të nderuar koleg, unë e kuptoj shqetësimin dhe djegjen e mizës nën kësul nga pyetjet që i drejtojnë institucioneve. Këto janë kërkesa për informacion. Nuk ka asnjë shqetësim. Do fjalën. Të lutem, doni fjalën. Mos bën, ju lutem me qetësi se këtë duan që të bëjë zhurmë. Fjala është për nën kryetar. Po prit më një sekondë. Po. Fjalën e ka kërkuar zoti Nasib Naço për procedurë. Po jo, mos e nuk mund ta marrësh. O zotri, po ju tani po fjalën e ka vënë. Po vidhni si bazën e të dhënave. Po vidhni Shqipërinë. Po përdorni krimin. Po i merrni gjitha edhe fjalën do ta merrni me zor ju këtu tani. Si u marr ka fjala me zor më kur. Faleminderit. Fjalën e ka eksperti mbi. Ju lutem, ja po ja u them, prezantohuni dhe vetëm kaq se nuk e drejton komisionin se do të zhvendos vëmendje tani. Faleminderit. Fjalën e ka eksperti. Përgjigjuni ju lutem. Po. Ja këtë që pyeta unë. Ju lutem, bëni prezantimin tuaj dhe përfundoni atë që thatë se ku jeni njohur me. Quhem Kreshnik Miftari, jam. Përfundoj pra se e dham fjalën. Po të më drejtohet mua, më jo ekspertëve. Po mos u drejtoni më tan balkonit, po. Kush e do fjalën? Kush e do fjalën? Po, zoti Gogu fjalën. Mos intimido as ekspertët as kuptimi i kryetarit për detyrat e komisionit, për detyrat e antarëve rezulton të jetë jashtë zakonisht i cekët, sepse ne këtë marrëdhënie do kemi me ekspertët. Ata do sjellin informacion, të lutem mos më ndërprit. Fol të shfryhet. Unë nuk do të flasim, do të merresh me mua.